Marja djeni avokatëve sot fizikisht krijon ato hapësirë ligjore për ankimimin e vendimit. Nëse avokatët sot nuk do të marrë djeni fizikisht për vendimin, mund të ishim kushtet kur gjykata të konsideronte të zëruar fatin e ankimimit dhe të ngelishim kushtet e një vendimi detyrueshëm që gjykata ka pas parë. Mentor, le të themi ka patur dhe ruan akoma imazhin zoti Berisha si një politikan i fort. U zbeh pak gjatë këtyre javëve apo jo? Sidomos kur u lexua vendimi i zbardhur i gjykatës, fakti se si gjithë familjarët e tjerë fshehnin, ai fshihej, shkonte fshihej në selinë e Partisë Demokratike, të gjithë tonë, ok, nuk qënë ka, tani, ose ka rënë mitë e doktorit, ose po rritet temi forca e drejtësisë re? Apo të dyja bashkë? Ai, deri më tani, do më thënë, në gjithë të historinë e ti të gjatë politike dhe institucionale, është përpjekur që të kultivoj imazhin e njeriu të fort. Shkuarja e ti në dyert e SPAK-ut, në një formë, ose në formë tjetër, është rrëzimi këti miti për atë njeriu të fort. Dhe ai është përpjekur që ta shmang këtë rrëzimin e mitit në përmjet një narrative tjetër publike, e cila ka synuar që të delegjitimoj SPAK-un, si përdorur, si skapi partisë e tjera tjera, dhe është përpjekur pra ta shtyjë sa tjetë mundur këtë orë, këtë ditë kur ai duhet shkojë në dyert e SPAK-ut. Nuk ka shkuar asnjëherë në dyert e organeve të drejtësisë. S'ka shkuar për çështjen e Hajdarit, pra ai ka shmangur, domethënë ai mbahet kësaj mitologjie sipas cilës shkuar atje praktikisht është zhvigjërim politik apo është rrëzim. Zhvigjërim, pra ai tenton që ta shtyjë. Mirpo pikërisht ajo që thatë ju, fuqizimi në shkallë maksimale i një institucionit, si që është SPAK-u, pra kuptimi se nuk bëhet shaka me të, aje kupton më mirë se sa shumë tjerë, pra vendosmëria që ka tërguar SPAK-u, unë i kam parë dhe vendime që janë përdorë për të justifikuar pse nuk është kaluar në përmjet parlamentit, e kam parë seriositetin me cilin gjukatës janë fjalë, apo e argumenton vendimin e ti, pra nuk është kufizim lirije. Po se ka patur shumë debat lidur me këtë. A i mendoj që ka reflektuar, natyrisht ai më mirë se të gjithë e kuptojnë që prapa SPAK-ut nuk është Edi Rama. Janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe në këtë kuptim, a i ka marrë një vendim pra që të vazhdoj me këto hapsirën e ngusht ligjore, hapsirë që gjithmonë vjen dhe ngushtohet, për të shtyrë momentin e shkuarjes në SPAK. Pra jemi në, po themi për politikë është një metaforë jo shumë kështu elegante për të thënë, pra për të shmangur për politikë ligjore di shumë. Po, për politikë ligjore, pra në hapësirën e ngushtë që i lejon ligji që ai të mos shkojë atje apo nëse do shkojë eventualisht shkojë larg vëmendjes medieve. Do të thonë ai nuk e dëshiron vëmendjen e publikut. Siç e bën sot avokati. Rezar kam një pyetje nga pamja procedurale. Pas dhe temi kësaj pranimi indirekt që i është bërë... Njohja. Njohja indirekte që i është bërë masës sigurisë marrë nga gjukata pas kërkesës prokurorisë. Do ndodhe ajo që ta me drejtë, që na kujtoj me drejtë mentori. Fakti që Berisha nuk ka shkuar kur në dyert e prokurorisë. Pra tani, do qoj avokatët, apo do jeti detyruar të shkoj vetë? Tani është detyruar të shkoj vetë. Vendimi nuk është i zbatueshëm nga avokatët. Vendimi nuk u zbatohet me proksi, me prokurë. Përfaqësimi gjyqësor është një gjë. Zbatimi vendimit gjykatës është nuk bëhet me bedel. Më përpara mund ta bëje me bedel ti e vonte ushtrinë apo burgun dikush tjetër në vendin tënd. Vendimi gjykatës është zbatohet nga personi ndaj cilit është shëshuar vendimi gjykatës. Kjo do të thotë që zoti Berisha, sikur më parë në jetën e tij, më në fund do të paraqitet një ditë para një institucioni drejtësisë. Dhe çfarë ndodh nëse ai refuzon ta bëjë këtë? Nëse ai refuzon të bëjë atë, do të thotë që ka shkelur një vendim gjykatës dhe gjykata mund ose prokuroria mund të adresojë gjykatën me një kërkesë për marrjen e një masë sigurimi pak më të rëndë. Dhe masa sigurimi pak më rëndë do të ishte ajo arrestit në shtëpi, duke pas parasysh dhe çfarë provash janë ato që i ngarkohen ose shkaku për cilin është kërkuar masa sigurimi. Edhe masa edhe temi vepër penale për cilën ai hetohet apo dyshohet, krahasuar dhe me moshën që ai ka, apo jo? Absolutisht.